Jepe. Qëta mos po na ndjekin qëta për më për? Se flok. Edhe shtajnë që na kanë Qa e të njek, po ta, që të na njek? Qa ki? Gjithë ditën të njeki, gjithë natën e gjithë ditën të njeki. Hajde. Atë ma marrë goj pak. Atë ma marrë goj, atë, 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 atë ma marrë goj. Po shona, po shona. Hajde për ma pak, hajde sllatë. A ki alti për dikush, që ma një alti qëto, që ma një alti dikush? Ja pse A few moments later. Në një për shokin. Hajde krejt, krejt. Hej, një shok i mirë nuk kallzon qa me vepru, Po nise ti qpa fol punën tane me maru. Një shok i mirë nuk len kur në tokë mërzu, Edhe ti më qu. Një shok i mirë s'ta me krajnë ta jep dorën, Mërzitet për humbjen edhe gëzohet për fitoren. Një shok i mirë të rinë ngat kur kejt tikin, Ta ndriqon venin kur këta tjerë drita t'i fikin. Një shok i mirë ti kallzon këtë rrugë të mira, Drejton ka e drejta, jo e leta, e vështira. E ti jep kejta për t'i gjunë bon bira bira, Me pas kështu shoksh për gjithkon është dëshira. Një shok i mirë nuk është shok, po o vlla, Edhe pse gjaku ndryshe qëllimi jo njëjta la. Një shok i mirë të rinë afër deri në fund, Shok i mirë nuk tradhton, shok i mirë për ty haplun.